Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me emisionin Arena. Gjatë emisionit do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Kushtrim Krasniqi, i cili ndodhet në Finland, ku ka shkuar për të përcjellur ndeshjen ndërmjet Kosovës dhe Finlandës, e cila do të luhet të hënën. Para se të inkuadrojmë Kushtrimin, kam të ftuar edhe trajnerin e menjuar të futbollit të Kosovës, Musa Selimin. Mirëmbrëma, trajner, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjen. Nëse regjia është gati të lidhemi me kushtrimin, apo do të vazhdojmë me misionin. Trajner, një ndeshje historike për Kosovën do të luaj kundër Finlandës në kualifikuesit për Rusi 2018. Po, me padurim e presim këtë ndeshje, mendoj se Kosova veç shumë kohë më herët ka fillu themi përgatitjet me ato ndeshjet miqësore cilat çdo ndeshje ishte interesante për neve, duke ditë që për herë të parë reprezentacioni ynë u organizua dhe mori leje nga FIFA për ndeshjet miqësore, cilat veç tashmë e di me disa kombëtare të njohura, dhe erdhi momenti që u pranuam me 13 maj në UEFA, dhe ishte vërtet një lajm shumë i gëzuar që gjithë na bën krenar për këto arritje të sportit kosovar, në veçanti futbollit, kur po flasim për kampionatin e arshëm botëror që mbahet në Rusi, dhe kjo ndeshje pa dyshim që ka zgjuar një interesim të jashtëzakonshëm të futbolldashësit, në veçanti në përgjithësi edhe të populli i Kosovës, në veçanti ata cilët janë më afër futbollit. Unë mendoj se reprezentacioni i Kosovës nuk do të jetë vetëm mysafir në këtë garë preliminare, por do të përpiqet që me një organizim që e ka bërë për kundër të lasheve që kemë pas, gjdo ditë kemë pas lajme të reja, po vinë këta futbolistë, po kanë drejt, problemet cilat nuk i kanë reprezentacione tjera, dhe duke i ashtuar edhe pjesën tjetër që shumë skuadrat të këti grupi janë shumë fuqishme, atëherë sigurisht që e bën më të vështirë kualifikimi, por ne shpesojmë që Kosova nesër do të shfaqet jashtëzakonisht mirë me këta çuna të rinj, me këta djemë që vërtet do të na bëjnë krenar me një ndeshje 90 minuta, ku s'ka dyshim që presin fitoren e parë, edhe pse nuk do të jetë lehtë. Tani regjia më bën me dije që kemi në linje të drejtë për drejtë Kushtrim Krasniqin, i cili është në Finland. Përshëndetje Kushtrim nga Studio Arenës në Prishtinë. Përshëndetje Flerim nga Helsinki, kryeqyteti i Finlandës. Si është atmosfera, sot keni qenë edhe në stërvitjen e Kosovës, na tregoni pak a shumë si është atmosfera? Po, sot rreth orës 11 kemi mbërri në Helsinki, pra në aeroportin Helsinki-Vanta. Nga aty kemi shkuar më pas në qendrën sportive Erikila në Somerët të Finlandës, një qytet rreth 100 km larg Helsinkit, aty ku prej të entës është grumbulluar përfaqësuesja e Kosovës. Aty kemi vizituar këtë qendër sportive, e cila posedon kushte shumë të mira, ka 7 fusha të futbollit, pra nuk është vetëm përfaqësuesja e Kosovës, e cila ndodhet në atë qendër, kishte edhe grupmosha të reja të Finlandës, madje edhe në konkurrencën e femrave. Në qendër, këtë qendër sportive, siç dihet, shtabi teknik i përfaqësues Kosovës ka vendosur që përgatitjet përfaqësuesja të bëjnë dyert të mbyllura dhe pashtu të mos lejojë edhe inkuadrimi e gazetarë. Me insistimin tonë kemi arritur që të paktën të hymë në atë qendër, natyrisht pa filmuar stadiumin ose gjëra tjera, por me insistimin tonë kemi marrur vetëm 2 intervista nga trajneri përfaqësues të Kosovës, pra ndihmës trajneri Albert Bunjakut, zotrim Arim Saiti, dhe menaxhiri përfaqësues të Kosovës Bajram Shala. Nga e që mësuam sot, brengues fakti se 6 lojtarët, Milot Rashica, Amir Rahmani, Herolin Shola, Valen Berisha, Alban Meha dhe Sami Rykani, ende nuk e kanë të sigur paraqitjen për ndeshjen e sënë ndaj Finlandës. Pra kjo është brenga më e madhe e shtabit teknik të përfaqësuesës, ku këta 6 lojtarë ende nuk dihet nëse kanë të drejtë loje apo jo. Një lajm shpresë, një lajm i mirë është se FIFA ka lejuar, pra në insistime Federatës Futbollit të Kosovës, FIFA ka lejuar që të paktën të shtyjë afatin e listës të përfaqësuesve të Kosovës për ndeshjen me Finlandën deri të hënën në ora 15:00. Pra shpresat janë që të hënën Federata e Futbollit të Kosovës të marrë ndonjë lajm të mirë nga FIFA për ndonjërin nga këta lojtarë. Nuk pritet që të gjithë lojtarët, pra të 6 lojtarët të marrin konfirmim nga FIFA, por të paktën 2 ose 3 lojtarë të jenë në listën
në dritën e gjelbër që të jepët për fajsus Kosovë dhe në pas këta lojtarë të kënë të drejt loje në takime që zhvillohet në ora 24.45 minuta, me konë në Finlandës i bjen 21.45 minuta. Shpresat më të mëdha janë që Milot Rashica, Amir Rahmani dhe Herolin Shala, të cilët nuk kanë zhvilluar ndeshje zyrtare me përfaqësuesit atë shtetit anë pra Shqipërisë, të cilët nuk kanë zhvilluar ndeshje zyrtare, kanë gjasa më shumë që të luajnë ndeshje të hënën, kurse shpresat më të vogla kanë portieri amerikani, në shoqëri Valim Berisha dhe Alban Meja. Të gjithë këta të tre këta të fundit kanë zhvilluar ndeshje me kombëtarët atë Shqipërisë dhe Norvegjisë, prandaj është kjo me gjasë do të shtyhet, konfirmimi tyre do të shtyhet pas ndeshjes me Finlandën. Lajmi më i keq është se portieri Samir Koni nuk pritet të ketë drejt luaje, sepse jo zyrtarisht, gjithçka është jo zyrtare, dhe shpresa dese fundit, gjithçka pritet të mësohet të hënën, por kjo është brenga kryesore e për shtabit teknik ku portieri kryesor numri 1 i portës së Kosovës Samir Koni pritë të mos jetë në port, ose ende ka shpresa për një gjë të tillë. Në rast se ai nuk do të mbrojë, Valver Bunjoku do të zgjidhë njërin nga Flamur Neziri dhe Granit Kulçi. Cilat janë pritjet kushtrim të përfaqësuesit Kosovës do të luajë kundër Finlandës, një kombëtare që pozicionohet shumë e vështirë? Si është atmosfera para kësaj ndeshje? Cilat janë pritjet e futbollistëve dhe stafit të përfaqësuesës? Me futbolistë nuk kemi mundur të kemi kontakt, sepse ata ishin të mbyllur në dhoma në momentin kur ne qëndruam në këtë qendër, por biseduam me trajnerin Marem Sahiti, i cili thotë se nëse këta 6 lojtarë do të kenë të drejtë loje, atëherë shpresat janë shumë të mëdha për të marrë një rezultat pozitiv, qoftë ai fitore ose barazim që do të ishte rezultat pozitiv për Kosovën. Por edhe nëse këta lojtarë nuk luajnë, edhe nëse këta lojtarë pra nuk do të paraqiten, pra shpresat janë që Kosova është të marrë ndonjë rezultat pozitiv. Gjatyre ditëve ata kanë punuar shumë me lojtarët, me edhe ata të rinj të cilët për herë të parë janë grumbulluar, sipas Marim Saidit, të gjithë janë në gjendje të mirë fizike, të gjithë kanë punuar mjaft mirë këto ditë dhe vërejet se të gjithë kanë talent dhe ardhjet e reja dhe bëhet fjalë për lojtarë cilësor, sidomos në fazën ofenzive. Pra shpresat janë për një rezultat pozitiv, por gjithçka varet nga lojtarët dhe kjo është brenga kryesore ku shtabi teknik ende nuk e di se me cilë lojtar do të llogarit në ndeshjen e hënës dhe ende nuk e di se me çfarë formacioni do të mund të hyjë të hënën. Të dielën do të mbahet edhe një konferencë për media, do thotë para ndeshjes me Finlandën. Sa ora do të nisë konferenca dhe kush pritet të dalë, keni ndonjë informacion? Në fakt përfaqësuesja e grumbullimit do ta në këtë qendër sportiv do ta përfundojnë nesër në orën 10. Ku më pas do të nisë drejt qytetit të Turkus, ku do të zhvillohet edhe ndeshja, aty do të vendosen në njërin nga hotelet e Turkus, pra nga ora 12 do të jenë në hotel, dhe si që paralajmëruan në ora 15:00 në stadiumin Veritas, aty ku do të zhvillohet ndeshja, do të bëhet një konferencë për media, kurse gjurë më vonë në ora 17 do të bëhet përgatitja e fundit të përfaqësuesit të Kosovës, e cila një herë është edhe hapur për media, pra aty do të pritet të kemi edhe intervista, edhe pami nga stërvitja, natyrisht nga konferenca për shtyp, të cilat do t'ju servojmë shikuesve të Tribuna Channel nesër nga ora 20. Është thënë që ka shumë shqiptarë cilët mezi po e presin këtë ndeshje në Finland, keni takuar ndonjë të tillë gjatë ditës së sotme? Po, kemi qëndruar gjatë sot me njërin nga shqiptarët e shumë që banojnë në Finland, në mos në qytetin e Turkus, me njërin nga ta ka qenë në aeroport për na pritur. Ka shumë shqiptarë të interesuar për ndeshjen, ka shumë shqiptarë që kanë blerë bileta, shumica pritet të jenë në stadion, pra stadiumi Veritas zë 9300 shikues, kurse rreth diku 60-70% plitës e kanë blerë bileta shqiptarë, sepse thuhet nga njerëz se ky numër do të jetë 90% që kanë blerë bileta shqiptarë. Ka ende interesim sidomos nga shtete tjera skandinave, sidomos Norvegjia, Suedia, të cilët shqiptarët atje duan të sigurojnë një bilet, që është e pamundur se momentalisht nuk ka bileta në Finland, e ato 400 bileta të cilat kanë qenë të dedikuara për Federatën e Futbollit të Kosovës janë shitur nga Federata e Futbollit të Finlandës. Të gjitha biletat janë shitur, interesimi është shumë i madh. Përmendet tifozët më herët janë dardanët, të cilët në pamundësi për të ardhur tifozët nga Kosova, të cilët me siguri se ka të atill që kanë do të udhtojnë nga Kosova. Ka dardan të tjerë të shumë në Finland të cilët janë organizuar, madje pritet të ketë edhe befasi në stadion të ku kanë paraparë që të fusin në stadion një banderol diku rreth 20 metra që befasia, se çfarë do të shkruajnë atë banderol do të mbetet të shihet
të hënë në mbrëmje. Në tribuna do të fitojmë duelin GSS, e shpresojmë që do të fitojmë edhe në fushë. Shpresojmë edhe ne të jetë ashtu, por brenga me modhë është fillim të në asigurojmë të aletarë të kënë të drejt luje, pa shpresa do të jenë më të më vapën një rezultat pozitiv. Kushtrim, mund të falenderoj shumë që për këtë lidhje të drejt për drejt ju, gjithsesi do të jeni edhe nesër në emisionin 90 minutësh të Arenës, ku do të cilni ekskluzivisht intervista me futbollistë të ndryshëm të përfaqësuesve të Kosovës. Pa tjetër do të dëgjojmë edhe nesër. E shikues të nderuar, në vazhdim do të shohim një intervistë të shkurtër që ka realizuar kolegu Kushtrim Krasniqi me Bajram Shalin, menaxher i përfaqësuesve të Kosovës. Bajram, dy ditë para ndeshjes, cila është gjendja aktuale e lojtarëve për ndeshjen me Finlandën? Cilët lojtarë kanë të drejtë dhe cilët jo? Siç e dini, të grumbulluar janë 25 lojtarë, prej tyre 19 tashmë janë të gatshëm për të përdorur për lojë nga selektori Bunjaku dhe Eldim si Tim Muharrem Saiti, kurse për 6 lojtarë jemi akoma në pritje nga FIFA për lejen e tyre. Ajo që kemi arritur të bëjmë me bazë shumë presioneve që kemi bërë edhe në FIFA dhe në UEFA ka qenë që të fitojmë kohë për të dorëzuar listën definitive të 23 futbollistëve që paraqiten në këtë ndeshje, duke shtyrë afatin nga e diela në të hënën në orët e pasdites për të pritur gjatë hënës nëse do të na vijë ndonjë konfirmim për këta 6 futbollistë, për të cilët jemi në pritje, 3 prej cilëve kanë ndeshje zyrtare me përfaqësuesit A, kurse 3 prej tyre kanë ndeshje zyrtare vetëm me përfaqësuesit e grup moshave dhe ndeshje jo zyrtare me përfaqësuesin A të Shqipërisë, janë Herolin Çala, Milot Rashica dhe Amir Ramani. Por ndeshjet zyrtare kanë vetëm me përfaqësuesit e grup moshave, ndërka stresha tjetër, Alban Meha, Samir Ujkani dhe Valon Berisha kanë ndeshje zyrtare me përfaqësuesit të Shqipërisë, përkatësisht të Norvegjisë dhe për ta. Kujtoj se vendimet do duhet pak më shumë kohë për të marrë, por megjithatë ne shpresojmë se duhet të ketë gjasa që të merret ky vendim brenda ditës së hënë, duke pas parasysh presionin e jashtëzakonshëm që kemi bërë në FIFA dhe në UEFA për një kohë të gjatë. Për ta, sidomos për Samirin dhe Alban Mehen, për cilët lëndët janë dërguar jashtëzakonisht më aty, ka rreth një muaj që janë dërguar lëndët për ta. Gjasat më të mëdha ka Miloti, Amiri për të luajtur. Po, kjo është e vërtetë, gjasat më të mëdha për shkak procedurave, sepse tash ata kanë luajtur ndeshje zyrtare vetëm me përfaqësuesit e grup moshave, kurse pjesa e tre futbollistëve të tjerë kanë luajtur edhe me përfaqësuesit A, prandaj do pak më shumë kohë që të merre vendimin. Për ta, mirë po ne shpresojmë se do të arrijë të mbyllet ky vendim brenda ditës së hënë. Që më pas selektori Bunjaku t'i ketë t'i gatshëm për ndeshje edhe ka tre futbolistë, dhe më pas do t'jetë zgjedhja e tij dhe stafit të trajnerëve për të vendosur se cilët do të jenë 23 futbolistë që do të jenë pjesë zyrtare këtij ndeshje. Faleminderit. Trajneri dëgjuan kushtrimin nga Finlanda, i cili tha që Ujkani dhe disa futbollistë tjerë nuk do të është shumë vështirë të luajnë në ndeshjen e parë, ndërkaq gjasat më të mëdha i ka Milot Rashica dhe Amir Rahmani. Sa mund të jetë kjo negative për përfaqësuesin e Kosovës? Kur dihet që Ujkani shembull ka një provë jashtëzakonisht të madhe, pastaj është aty edhe Alban Meja, Herolin Shala, të cilët janë me vërtet futbollistë kualitativ, ani pse nuk kanë luajtur asnjë ndeshje me Kosovën. Po shumë e vërtet, këto janë telashe në radhë parë për trajnerët e reprezentacionit të Kosovës, të cilët vërtet nuk e dinë deri nesër siç e kuptuam deri në orën 3 që do të përmbyllet lista nga ana e FIFA-s deri të hënë, në fakt deri pas nesër në orën 3. Në orën 15 do të jetë vështirë për ta sepse zakonisht kur komponohet ekipi i parë atëherë ata edhe zhvillojnë edhe treninglojnë ndeshje mes veti ku edhe bëjnë skema të ndryshme taktike, sigurisht do të jetë vështirë dhe handicapi më i madh për mua do të ishte mos paraqitja e Samir Ujkanit, i cili vërtet ka një përvojë gjatë me kombëtarën shqiptare dhe në ekipe të ndryshme në ku ka luajtur dhe ku është edhe tani lojtar portier aktiv. Derisa sigurisht dëshira e ynë do të ishte që edhe Milot Rashica, Herolind Shala dhe të tjerët, Amir Ramani, një tashmë një emër i njohur i futbollit evropian, themi, po luan për Dinamon e Zagrebit, kontrata e tij e fundit. Këto janë probleme për reprezentacionin, janë probleme edhe për ne që jemi afër reprezentacionit, jemi afër futbollit, sepse ka shumë dilema se si do të paraqiten. Por si do të qoftë, nga thënia që më i miri është ai që është aty, ne do të përpiqemi vërtet t'ju besojmë këtyn e djemve, t'i besojmë punës së trajnerëve që kanë bërë këto ditë, derisa grumbullimi ka qenë i vonshëm, kur dihet që kombëtarët fillojnë shumë ditë më herët të grumbullohen dhe pak a shumë të komponohet formacioni. Por s'do mend se kjo do të jetë ndeshje historike, për herë të parë ne regjistrohemi në kalendarin e FIFA-s dhe UEFA-s si
ndeshja e parë zyrtare për një kampionat botëror dhe kjo është mendoj një fitore e madhe jona duke ditë që problemet dhe telashet që kemë pas me organizimin e futbolit dhe shumë probleme tjera të aspektit politik. Ne shpresojmë që vërtet edhe ekipi që do të startoj kundër Finlandës të hanën paraqitet denjësisht, mos ta marrin në aspektin psikologjik qoftë edhe nëse humbin atër për me rëndësi është paraqitja, por unë vërtet shpresoj se i kem pa disa ndeshje të bukura, disa lojtarëve që të kombëtarës tonë që vërtet kanë bërë lojra të mira momente, na kanë dhuru momente të mira dhe pse mos jetë edhe të hënën kështu kundër Finlandës. A mund të mpushtë një Finlandë që landohet në pozitën gjarat e një në ranglisën e FIFA-s kundrejt Kosovës që është 1-19, apo dije që Kosova zyrtarisht e ka luajtur vetëm kundër Ishojve Faro që ka fituar 2-0? Florim, mendoj se koncepti i ekipeve të mëdha dhe të vogla tashmë është temi, mos them, i shuar apo i harruar në atë kuptimin duke u nisur nga vetë kampionati i fundit botëror evropian në Francë, ku kem pa vërtet kombëtare, themi, mos them të vogla si nivelli i Kosovës, por në kuptimin e popularitetit dhe kuptimin e rangimit kanë qenë të vogla. Njëra prej tyre ka qenë Islanda, pikërisht të deshta them, e kemi edhe në grup Islanda, një vend që edhe me popullat ma të vogël, por e kemi pa ndeshet e tyre të shkëllqyshme në kampionatin evropian. Dhe mos të harojmë shumë kombëtare që janë kampion botëror, kampion evropian, nuk i patëm në ndeshjen finale në kampionatin e Francës. Dhe kjo, një farë mënyre, neve në bëndë besojmë që edhe Kosova do të hesë me rrugtimin e saj, do të formohet, do ndërtohet si ekip dhe do të ketë ndoshta edhe befasi dhe shumë ekspert që e njojnë lojën e futbolit, e shojnë që diferenca mes kombëtarëve, mes futbolistëve nuk është shumë e madhe tani për tani, duke ditë që themi një farë mënyre të gjithë janë mësuar të luajnë futbol. Dhe kjo mendoj se na bën të besojmë se Kosova vërtet ka talent mëdhaj, na e dim forcën e futbolistëve kosovarë që lozin për Zvicrën, për Shqipërinë. Futbolistët shqiptarë po e dëshmojnë dita a ditët që janë talent mëdhaj futbolit. Dhe në këtë drejtim edhe ne duhet ju besojmë këtyre djemve dhe unë mendoj se Kosova mund të amposhtë Finlandën për kunder rangimit, për kunder përvojës, për kunder organizimit, për kunder shumë gjërave që i ka paranesh Finlanda si shtetë. Në shumë aspekte, mendoj se Kosova nëse do të paraqitet jashtëzakonisht mirë dhe unë personalisht shpresoj një rezultat pozitiv, edhe pse këto telashe që janë paraqit janë telashe të mëdha që vërtet na pengojnë në realizimin e synimeve tona të kombëtarës, sepse duke mos ditur që dy ditë para ndeshjes se çfarë përbërje ke në ndeshjen kryesore, themi në ndeshjen premier që është për neve, sepse është hera e parë që marrim pjesë në kampionat, në kualifikime për kampionat botëror, është vërtet brengje madhe dhe kokë dhamje për trajnerët. Optimizmi trajnerë shumë i madhë të futbolistët, sot ata dje dhe sot kanë dhënë disa deklarata të cilat ftoj regjin që t'i shohim në vazhdim, deklaratat e disa prej futbolistëve të përfaqësuesës së Kosovës. Kosova do të debutoj të hënën në kualifikuesit e botërorit Rusi 2018 për ballë Finlandës. Ta kem që po pritet me një entuziazëm të madh nga të gjithë tifozët shqiptar. Përfaqësuesja e Kosovës tashmë ndodhet në Finland, ku brenda 2 ditëve kanë zhvilluar 4 seanca servitore. E lidhur me ndeshjen e së hënës, disa futbollistë të Kosovës kanë folur për duelin e parë kundër finlandezëve. Kapiteni Samir Ujkani ka thënë se fitore do të jetë e Kosovës. Madja i thotë se 3 pikët e para do t'ja dedikojnë brezave të tërë që u sakrifikuan për ditët që po jetojmë. Mezi po presim që ta zhvillojmë këtë lojë, që për ne është historike. Këtë ndeshje dhe fitoren që unë nuk e ve në dyshim, do të akushtojmë brezave të tërë që u sakrifikuan për këtë ditë, atyre që ndihmuan dhe dhanë për futbolin e Kosovës dhe nuk e lanë të shuat për të mbajtur gjallë shpresën për këtë ditë. Ndërkaq futbollisti Bernard Berisha që njihet si një lojtar që e lën shpirtin në fushë, për ballin me Finlandën e cilëson shumë të vështirë, por beson se do të kenë një fillim shumë të mirë. Do të jetë një ndeshje e vështirë, por unë kam besim se do të kemi një fillim të mirë.
Jemi duke punuar me zelë për kushtim dhe nuk mendojmë ndryshe, vetë se për fitore. Atmosfera është jashtëzakonisht e mirë, që premton shumë. Kemi analizuar mirë kundërshtarin dhe presim që të gëzohemi të gjithë. Të gëzojmë adhurusit dhe popullën e Kosovës. Maksimumin për fitore premton ylli i Kosovës Bersan Celina, i cili theksoi se është e domosdoshme që të nisin barë kualifikuese për botëror. Presim një ndeshje të fortë dhe do të ketë rivalitet të madh. Do të angazhohemi maksimalisht i gjithë ekipi dhe unë besoj fort në fitore. Ndonë se mendoj se Finlanda ka ekip të mirë. Duhet që patjetër të nisim mirë që do të jetë një shtys e madhe për ndeshjet e tjera. E për ta mbushur Finlandën e ka një ide futbollisti Valon Berisha, i cili është ndër ardhjet më cilësore të Kosovës gjatë kësaj vere. Do të jetë ndeshje e fortë dhe e vështirë. Ne e pam ndeshjen e Finlandës kundër Gjermanisë. Përfaqësuesja e Finlandës ka një strukturë të mirë, por ne duhet që me kundërsulëm të përgjigjemi, sepse kemi futbollistë të shpejtë dhe mund të shënojmë që do të ishte përparësia jonë. Për futbollistin Avni Pepa, ndeshja së hënës do të jetë historike. Ai ka thënë se janë duke punuar shumë që në fund t'i gëzojnë të gjithë me rezultat pozitiv. Kjo për ne është një ndeshje historike, ndaj edhe po punojmë që të japim maksimumin për fitore, që besoj nuk është e pamundur pavarësisht se kemi të bëjmë një kundërshtar mjaft të mirë. Unë kam besim tek bashkëlojtarët që do të japin gjithçka nga vetja që Kosova të ngadhnjej. Optimist duket edhe Ertan Zeynullahu, i cili beson shumë në fitoren e Kosovës. Jemi të vetëdijshëm se na pret një lojë e fortë, por besoj shumë se do të fitojmë. Finlanda meriton respekt, por dëshira dhe vullneti jonë për fitore është tepër i madh dhe besoj se do të arrijmë qëllimin tonë, çka për fillim do të ishte diçka e mrekullueshme. Finland-Kosovë luhet të hënën me 5 shtator në Turku prej orës 20:45 dhe po pritet me një interesim të jashtëzakonshëm nga të gjithë tifozët. Trener, dëgjuam deklaratat e futbolistëve, një optimist dhe ndoshta pak i tepruar. Mendoj se kanë të drejtë, sepse vërtet është ndeshja e parë dhe dëshira e madhe për kurrë sukses nuk po mungon dhe e pash, edhe si shtatë edhe ju ndoshta një optimizëm, por sigurisht që nga vullneti, nga dëshira dhe nga ajo që do të shfaqen, do të mbetet të shihet, por gjitha këto telashe që i përmendën vërtet e rëndojnë pak a shumë situatën, sepse ti je në pritje dhe në momentet e fundit, duke mos ditë se cili lojtar do të paraqitet. Atëherë ngarkesat janë të mëdha, sidomos psikologjike dhe presioni rritet te futbollistët, edhe te ata të cilët do të jenë pjesë e përbërjes parë, por edhe ata të cilët në momentet e fundit do të marrin vesh që do të paraqiten. Por sidoqoftë, unë prapë po them, talenti i këtyre futbollistëve po shohim dita ditës, futbollistët kosovar po dalin në për ekipet të mëdha dhe unë thash duke u bazuar në kampionatin e fundit evropian, atëherë neve na bën vërtet optimist që kombëtarja jonë do të rritet, do të zhvillohet, do të ndërtohet dhe në të ardhmen do të shohim një kombëtare shumë fuqishme. E dim para disa viteve kombëtarja shqiptare gjithherë na ka zhgënjur me rezultate, por e dim që pas një periudhe 3-4 vjeçare veç kombëtarja shqiptare filloi na bëj krenar, siç na bëri krenar pjesëmarrja e tyre në kampionatin evropian. Dhe pse mos shpresojmë për kundër një grupi, them shumë vështirë që e ka Kosova, duke ditë që kombëtarja kroate është veç ndër kombëtarat më të forta që ishte më kat që edhe nuk pat sukses në kampionatin e fundit nga një ndeshje që ishte duke fituar dhe nga një barazim që doli pas telasheve me shikues në Francë, mandej Turqia që kem pas një ndeshje miqësore me ta e dim kualitetin e tyre, Islanda që ishte befasia kampionatit do tjetë shumë vështirë, por me gjithat shpresat i kemi, nuk duhet i humbim asnjëherë dhe duhet përpiqemi të marim rezultat edhe në aspektin taktik, sidomos kur luajmë jashtë vendit tonat e duhet kemi shumë kujdes që ana defanzive tjetë masyqel duke ditë që kem pas të lashe pak në mbrojtje po ashtu edhe porta që
nuk po dihet deri në momentet e fundit se kush do të jetë. Sa mund ta zëvendësojnë Flamurin e Zi dhe Granit Kulshi portierin e Provacës së Kosovës Samir Ikonin? Unë mendoj se ju mungon pak eksperienca të dy portierve, nuk është që nuk kanë kualitete atë kanë dëshmuar në kampionatin kosovar, por këto ndeshje janë pak një rangu më të lartë dhe nuk duhet të kemi iluzione se do të kenë paraqitje brillante të zëvendësojnë Samir Ikonin apo edhe rangu i Etrit Berishës dhe portierëve kualitet, sepse Kosova veç ka probleme me portier, po e shohim që vërtet është vështirë të gjendin portier kualitativ. Është interesant pasi vetëm dy futboll lojtarë që janë nga Superliga e Kosovës, të dy janë portier. Po, e vërtet është pikërisht është problem i madh ky edhe pse ka portier në Kosovë, nuk themi që nuk ka, por ta zëm e dim Ilira Byli, Faton Maloku, disa portier që vërtet kanë shfaqur lojra të mira në kampionatin e Kosovës, por arena ndërkombëtare, gara ndërkombëtare kërkojnë portier të pjekur të cilët kanë ndeshjen këmbë dhe kanë pas paraqitje edhe me reputacion po edhe me ekipet niveleve të larta të Liga Evropiane të futbollit. Trener, po shoh një optimizëm edhe tek ju, thatë merë që do të fitojmë, sa me sa do të jetë rezultati? Nëse një rezultat. Është vështirë me prognozu, Florim, ne dim që Kosova ka pas shumë sfida para veti dhe po ka ende në shumë sfera tjetës dhe sporti është ajo që në disa momente po na bënd të harojmë gjitha ato telashe që i ka rinia Kosovës, popullu i Kosovës në përgjithsi dhe e dim si vjetë kemi pas shumë gëzime nga aspekti sportiv, pranimi i Komitetit Olimpik, pranimi në federatat sportive, në FIFA, në UEFA, pjesëmarja në Rio, medalja e arte, Majlinda Kelmenën, pjesëmarja e arzakonsh me viti sportin kosovar, dhe për atë arsye edhe unë personalisht vërtet jam optimist gjithë ata që do të paraqiten, e di që do të japin maksimumin, që është shumë i rëndësishëm, dhe unë kam lexuar edhe disa deklarata nga shumë ekspert jashtë Kosovës, të cilët thonë se do të gabonin sikur Kosovën e llogarisin si outsider, sepse e din kualitetin e Kosovës. Njëri prej tyre është Qiro Blazhe. Pikërisht një ndërta është edhe një trajner i njohur i cili vërtet e njeh edhe mentalitetin e shqiptarëve, se dim në vitin 86 ka qenë në klubin futbollistik Prishtina, ku ka pas një organizim të jashtëzakonshëm dhe lojra briljante të gjeneratës Fadil Voklit, Fadil Muriqi dhe gjeneratës sartë futbollistëve kosovarë. Dhe a i thotë që përkundër që është Kroacia logaritet lider dhe logaritet si ekip pretendente pa diskutushën, atër del që vërtet mos ta logarisin Kosovën që do t'jetë vetëm pjesë mashtë. Dhe kjo është e rëndësishme që ne mos të marim vetëm pjesë, por të synojme edhe rezultate dhe përkundër që do t'jetë shumë vështirë, unë mendoj se pikërisht ndeshja e pas nesërme do të përcaktoj, do të shohim nivelin e Kosovës se a jemi të aftë të balafaqohemi me ekipët. Sa do t'jetë rezultati? Po, rezultati mendoj që do t'jetë ngushtë 2-1, eventualisht 1-0, dhe dëshira jonë do t'ishte që t'japim 2 gola, dhe mos marim asni, mos pësojmë, por këtë rezultate prognozoj edhe pse prapo e them do t'jetë shumë i vështirë. Jemi krejtësisht në fund të intervistës, do t'flasim pak për kombëtarën shqiptare, e cila do t'luaj të hënën kundër Maqedonisë, ndeshën e parë kualifikuese për kampionatin botëror Rusi 2018. Po tashme, kombëtarja shqiptare veç e ka një fizionomi të vetën, ka një identitet që vërtet e dim gjithë, kemi qenë rrjedh duke ditë që Kosova nuk ishte drejt deri këtë vetë, atër gjithë qytë tanë kanë qenë ka kombëtarja shqiptare dhe e dim kualitetet e kombëtarës shqiptare. Ata dëshmunët në kampionatin evropian hish disa momente, lojt e para që i humbën me Francën dhe mendoj që kam pas një paraqitje të jashtëzakonshme, na kam mungu edhe fati momentet caktuara dhe me Zvicrën i dim disa raste që i hoqën dhe tashme kombëtarja shqiptare logaritë ndërkombëtare të shumë fuqishme, shumë e fort dhe unë shpresoj, si shpresoj të Kosova edhe të ndoshta nga dëshira, mendoj që edhe në shkup në ndeshjen kundër Maqedonisë ata do të korën fitore, sepse ndesha do të luhet në Loro Boriqi. Në Loro Boriqi, mendova që do tjetë po... Do të luhet ndesha po në stadiumin e... Ashtu pra, do tjetë sigurisht ma letë dhe
përkundër që kombëtarja Maqedonase ka disa lojtarë shumë të talentuar të njohur në futbollin evropian, mesin e tyre edhe disa shqiptarë. Mendoj që është favorite dhe Shqipëria dhe ata e kanë grupin e vështirë, por shpresojmë që të kenë një fillim të mbarë, sepse tashmë kanë edhe pjekurin, vinë nga kampionati evropian, duke ditë që gjitha ato të meta, ato gabime, do të mundohen të i përmirsojnë, sidomos në realizimin e golave, sepse dim që në shumë ndeshje, sa i lutëm, kemi shënu vesh një gol dhe mendoj që në reportin Sulmus, sigurisht edhe trajneri De Biazi ka bërë ndryshime, apo do të bëjë ndryshime, apo do t'ju besoj këtyne qunave që ishin në Francë, do të ketë realizime më shumë dhe kombëtarja shqiptare do të na gëzojë edhe me ndeshjet e radhës në kualifikime për Rusia 2018. Trajnerin të falenderoj shumë që shqetson të në emisionin Arena, ku diskutuam për përfaqësuesin e Kosovës dhe kombëtarin shqiptare, që gjithsesi urojmë sukses në ndeshjet e sanës. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi si gjithherë. Faleminderit shumë.